Jo mua, kjo thotë mos i ndërhyj atij, le të flasë ai. Tani, pak rëndësi ka. Pak rëndësi ka. Po zoti Shehaj, tani çështja është, me ju nuk flas sepse ju nuk personalisht mendoj që nuk jeni serioze dhe më vjen keq, nuk s'kam dëshirë të flas me ju. Pasi morët urdhër nga Taulant Balla për të më përjashtuar 20 ditë, se ngrita këtu çështjen e pronës dhe protestat e banorëve të Rrjollit, nuk kam asnjë interes t'ju dëgjoj. Tani, Mirë, atëherë ju bëj thirrje të zbatoni rregulloren dhe të ruani etikën kur i drejtoheni kryetarit ose drejtuesit të seancës plenare. Kaq po ju kërkoj. Nuk po ju kërkoj fare të më respektoni mua si Klod. Të zbatosh rregulloren dhe etikën. Kaq. Atëherë, unë zbatoj rregulloren dhe vendos se kë do respektoj. Përfaqësoj 50.000 votues, jo, të cilët më kanë votuar të vi këtu e të flas në interes të qytetarëve shqiptarë dhe nëse nënkryetarja e Kuvendit, në vend që të respektojë vullnetin e qytetarëve, i del në mbrojtje Taulant Ballës dhe oligarkëve që Taulant Balla mbron në këtë Kuvend, nuk gëzon në asnjë mënyrë respektin tim. Faleminderit, tani dëshiroj të flas për atë që dua të flas. Nuk e vendosni ju, e vendos Kodi i Etikës dhe rregullorja e Kuvendit. Pikërisht. Nuk e vendosni ju. Jo, respekti nuk e vendos rregullorja. Respekti është personal. Respekti është personal. Respekti është personal. Kam respekt për ju, aq sa kam për Taulant Ballën, për Edi Ramën, për Belinda Ballukun dhe shumë të tjerë. Kështu që bile për ju kam më pak, sepse të korruptuarit janë të korruptuar, janë hajdut, por ata që mbrojnë të korruptuarit janë akoma më keq. Kaq. Tani, çështja është, mos i gënjeni qytetarët, as me broçkulla gjoja këtu na paska një grup, një shoqatë të tregtarëve të karburantit që kontrollon tregun. Tregun e kontrollon një njeri i vetëm, të cilët e thash edhe si që është Kastrati, por sidoqoftë, mund të ndërpres kohën të paktën, të rekuperoj kohën të paktën. Sidoqoftë, pavarësisht strategjisë tuaj për t'i gënjyer qytetarët edhe në këtë rast, sepse doni të bëni përgjegjës vetëm tregtarët e naftës që kanë përgjegjësitë e tyre. Ne minimalisht, ashtu si Kosova dhe qytetarët kosovarë kur e blejnë naftën nga Shqipëria, i paguajnë një ekstra fitim Kastratit prej 12 cent, këtë bëjnë gjithë shqiptarët, po jo vetëm tani, e bëjnë prej kohësh, që kur të paktën që kur keni ardhur ju në pushtet. Por sidoqoftë, çmimi i naftës në Shqipëri është shumë më i lartë. Dhe jo vetëm për efekt të monopolit të tregut naftës, por të taksave. Nëse në Shqipëri, qytetarët shqiptarë për çdo litër nafte që blejnë, paguajnë 1 euro më shumë, 1 euro taksa, kudo në rajon paguajnë 50 cent, 60 cent, 65 cent. Këtu paguan 1 euro. Pse? Jemi vallë vendi më i pasur ne këtu? Jo, se do pasurojeni ju. Ju duhen paratë e qytetarëve shqiptarë, se si do pasuroheni? Të gjitha qeveritë e përgjegjshme në rajon dhe jo vetëm, në Greqi, në Itali, gjë e parë që kanë bërë, kanë ulur taksat mbi naftën. Gjë e parë, kurse ju është taks, kanë ulur taksat. Taksat kanë ulur, Greqia ka ulur taksat mbi naftën, Italia ka ulur taksat mbi naftën. I vetmi vend që në vend që të uli taksat, merret me gënjeshtra, duke gënjyer qytetarët shqiptar me borde transparence Shqipëria. Është i vetmi vend në botë që gënjen qytetarët me bordin e transparencës. Nuk ka asnjë vend tjetër të botës. Më të zgjuarit, më gjenit janë këtu. Të gjitha gjenit janë mbledhur këtu në këtë parlament, kjo qeveri që shpik bordin e transparencës. Si është e mundur që s'e ka bërë dikush tjetër? Si është e mundur që vetëm juve ju pjell mendja gënjeshtrën e bordit transparencës? Të gjithë ven ulin taksën. Kurse juve ju pjell mendja bordin e transparencës, se me bordin e transparencës, nga që pastaj ju themi të gjitha mediave që ju kontrolloni, që ne po e bëjmë diçka, kjo qeveri nuk po ri pa bërë gjë, e zgjidhëm. Parat nuk i prekëm, parat mund t'i ndajmë me Belinda Ballukun, me Akshin dhe kështu me radhë, por njerëzve u thamë që ne u kujdesëm për ta. U kujdesëm, po njerëzit nuk janë më këto gënjeshtra. Nuk janë më. Ky është mesazhi, ky është mesazhi i një qytetari që thotë: Jam student në Fakultetin e Drejtësisë, ku ne studiojmë për të drejtat tona, gjithashtu edhe për të marrë një profesion në të ardhmen, profesion të ndershëm, jo si profesioni juaj, kuptohet. Në rastin e rritjes së naftës, që është e tmerrshme, ndodh dhe reduktimi i linjave urbane. Unë marr çdo ditë urbanin e Kamzës, ndërkohë sot nga 20 urbanë që ka një lidhje, ishin vetëm 10. Arsyeja është nafta. Arsyeja është nafta. Nga 20, nga 20, nga 20 linja, nga 20 linja në 10 linja. Ju si gjithmonë s'merreni me thelbin, po s'ka gjë. Këto janë pamjet. Këto janë pamjet e urbanit. Lërini broçkullat dhe teatrin këtu dhe kujdesuni për njerëzit. Kujdesuni për njerëzit. Nga 20 në 10. Kujdesuni për njerëzit. Këtë duhet të bëni. Por ju në fakt keni halle të tjera. Keni një hall tjetër shumë të madh. Ju duhet të shmangni burgun, mos harroni. Keni burgun, sepse në këto 35 vjet mendonit se mund të vidhnit sa të donit dhe si të donit dhe nuk do u ndodhte asgjë. E harruat, keni kaluar 3 muaj të tmerrshëm, nuk dinit, nuk dinit ku ishit. Kur filluan t'ju arrestonin Belinda Ballukun, Veliajn, Kërçanajn, ju iku mendja, u shokuat, ju desh pak kohë për të marrë veten. Dhe pastaj ju detyroi Edi Rama të dilnit në gjitha televizionet dhe të bëheshit ekspertë të drejtësisë, ekspertë të mbrojtjes së drejtave të njeriut, sepse shokët tuaj në burg nuk po i trajtonin në mënyrën e duhur, po ju shkelnin të drejtat. Ju u kujtuat për Republikën e Prokurorëve, për mbi popullimin e burgjeve, mbi paraburgimet. Pse? Sepse duhet të mbronit, do të mbronit shokët tuaj që kishin përfunduar në burg. Ju në fakt po mbroni veten tuaj. Arritët deri aty sa nxorët një prej zëdhënësve tuaj jo zyrtar, nxorët Batonin, Baton Haxhiun, i cili doli dhe tha që do mbyllet ambasada amerikane. Apo si kujtohet? Do mbyllet në maj, do mbyllet ambasada amerikane. Nuk do ketë më ambasador në Republikën e Shqipërisë. Baton Haxhiu. Spaku do jetë vetëm. Shprehimisht, fjalë për fjalë. Spaku do jetë vetëm. Por çfarë ndodhi? Jo. Natyrisht që në këtë sallë nuk janë kursyer kurrë njerëzit e turpshëm. Po të turpshëm, të turpshëm. Njerëz që të gjitha ata palaçot, ja se do të përgjigjem unë. Do të përgjigjem kohën po munde. Kryetar, kohën po munde. Zoti Shehaj, ju lutem, mos ndërhyni dhe lejoni kolegun të flasë. Nuk ka rëndësi, s'jemi këtu për t'ju kthyer ju përgjigje sa herë ju teket. Ja, ja, po të përgjigjet, po të përgjigjet. Po të përgjigjet. Zoti Shehaj, e ke tamam, e ke fiks. Respektoni kolegët, respektoni kuvendin e Shqipërisë. Pra po thosha që këtij kuvendi Zoti Shehaj, çfarë është ky standard? Cili është ky standard që doni të tregoni? S'i kanë munguar kurrë njerëzit e turpshëm. Janë njerëz që kanë lindur këtu, kanë lindur këtu. Po edhe për të vdekur, vdesin jashtë këtij atdheu. Janë njerëz që kanë lindur këtu, po edhe për t'u varrosur, varrosen jashtë këtij vendi. Se s'e duan këtë vend, e urrejnë këtë vend. E urrejnë këtë vend, ose e kanë këtë vend thjesht dhe vetëm për të bërë para. Nuk e kanë këtë vend as për punëtorët, as për të drejtat e tyre, as për të ardhurat e tyre, as për tatimet, as për taksat, as për transparencën, për asgjë e kanë këtë vend thjesht dhe vetëm të bëjnë para, të bëjnë para. Asgjë më shumë se sa kaq. Kjo që sapo dëgjova këtu është narrativa e jo një, po nja 6 a 7 tregtarëve që përbëjnë atë kartelin e tregut të hidrokarbureve. Dhe kur unë flisja këtu në këtë sallë, një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë, 10 herë, 20 herë, një vit, dy vjet, tre vjet, pesë vjet, 10 vjet, këtu në këtë sallë, në këtë sallë, kur unë shkoja dhe i kapja me presh në dorë në Porto Romano duke vjedhur pa matës dhe duke ia, ia u vendosur pullën edhe atë plumçen mua atje që mos vidhnin më, zotrote, zotrote, ishe duke i bërë Lulit. E mban mend Lulin? Ë? Këtë punë bëje. Nuk bëje asgjë ti. Kjo është e para. E dyta, po ta përsëris edhe një herë tjetër. Modeli i tregut që është në Shqipëri është model është model që funksionon nga fillimi deri në fund si kartel. Nga depozita e deri tek pompa, deri tek pompa. Ti nuk ke kurajo ta thuash këtë. E di pse? Sepse ti je pjesa, ti je pjesa e asaj shoqatës dhe pjesa e narrativës së asaj shoqatës, nga e cila nuk Ta përfundojë fjalën, ju lutem. Je i njëjti soj. Je soji i parallinjve në këtë vend që duan të vendosin edhe më fort diktatin e tyre të parasë në këtë vend. Ky je ti. Faleminderit, zoti zoti Balla. Replikë zoti Balla, i jepet menjëherë fjala për replikë. Ç'procedurë, çfarë procedure? Ju lutem mbani qetësi, dëgjojmë kolegun. Mbani qetësi të dëgjojmë kolegun. Respektoni kolegët. Zoti Braçe. Ju lutem, zoti Shehaj, zoti Braçe, ju lutem. Ju lutem, këto nuk janë këto nuk janë diskutime për këtu. Ju lutem. Ju lutem mos pengoni punimet. Erion, të lutem, mos ju Zoti Shehaj, zoti Shehaj. Zoti Shehaj, zoti Braçe. Ju lutem. Ju lutem të vijojmë punimet. Ju lutem të vijojmë punimet. Dy minuta pushim kryetar sa të qetësohem. Nëse... Jo, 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 jo. Ju lutem të të vijojmë punimet, vijojmë punimet, vijojmë punimet. Zoti Braçe, ju lutem uluni, zoti Shehaj mos provokoni, mos përdorni atë fjalor. Zoti Shehaj, mos përdorni atë fjalor dhe mos provokoni. Zoti Braçe, ju lutem uluni. A morë dhe... Zoti Shehaj, përdorni vazhdimisht një fjalor të papërshtatshëm, një standard të një të, një standard për t'u harruar, për t'u harruar, një standard nëse më nëse më pyetët skandaloz për këtë kuvend. Fyeni fyeni gjithë kuvendin e Shqipërisë, edhe të gjithë shqiptarët me këtë fjalor që përdorni. Dakord? Se fuqia e fjalës nuk qëndron, nuk qëndron te epitetet. Fuqia e fjalës qëndron te argumenti. Pse ia jepni të drejtën vetes ju të merrni peng parlamentin, të pengoni këdo koleg? Kush jeni ju? Ju nuk jeni një super deputet. Nuk je super deputet. Ju lutem uluni mbani qetësi. Ju tërheq vëmendjen sipas rregullores. Neni 64 rregullores ju tërheq vëmendjen. Erjo. Erjo. Ju tërheq vëmendjen. Po natyrisht. Po pengoni punimet. Po pengoni punimet. Nuk e përcaktoni ju kush është hajdut dhe kush është i ndershëm. Ju lutem. Thu keni argumentin në dorë, por nuk keni të drejtën të lëshoni këtu një batare fyerjesh, se nuk jeni ju as prokurori, as gjyqtari, as superdeputeti. Ju duhet të jeni një deputet. si gjithë të tjerët dhe nëse pretendoni që jeni standardi i ri i politikës, ju lutem tregojeni këtë me vepra, edhe me etikë këtu. Mos na ktheni shumë shumë vite mbrapsht. Zoti Balla, replika. Faleminderit, kryetar.